Parambledhjes ministrat e Gjermanisë, Austrisë dhe Kroacisë thanë se statusi i vendit kandidat është vetëm një hap në procesin e integrimit. Për sekretarin e shtetit gjerman Rot, statusi është nxitje për reformat, pa të cilat Shqipëria nuk mund të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian. Also erst einmal haben alle Staaten des Westbalkans eine klare Beitrittsperspektive und es hat sich auch Perspektiva e antarësimit të vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian është një nxitje për procesin e reformave në këto vende. Por ky proces nuk është automatik. Ne mbështesim statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. Por Shqipëria ka shumë reforma për të kryer që të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Pa pavarësi të gjykatave, pa luftë të vazhdueshme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, dhe pa media të pavarura, Shqipëria nuk mund të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Shefi diplomacisë austriake Sebastian Kurz tha se statusi është sinjal pozitiv për Shqipërinë, por për çeljen e negociatave duhen dhënë më shumë prova. Ne duam t'i dërgojmë një sinjal pozitiv Shqipërisë për të gjitha reformat që ka kryer vitet e fundit. Vendi është në rrugën e duhur dhe meriton tashmë statusin e kandidatit. Vendi është ende larg hapjes së negociatave të antarësimit dhe për këtë duhet të jap më shumë prova. Por ky është hapi i ardhshëm. Sot jemi mbledhur për statusin e kandidatit dhe besoj se të 28 shtetet anëtare do t'i thonë po Shqipërisë. Ministra Kroate Pusic tha se antarësimi me të drejta të plota në Bashkimin Evropian për Shqipërinë është ende larg. Jemi këtu për të siguruar dhënien e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Mendoj se Shqipëria meriton plotësisht statusin duke marrë për bazë atë që është bërë deri tani, si dhe ka përmbushur kriteret për marrjen e tij. Shpresoj të gjejmë një konsensus të plotë dhe të vendosim pra. Është një hap i rëndësishëm përpara, por larg antarësimit, por është diçka që Shqipëria meriton.